Gjatë kësaj fundjave kam vizituar motin ngrohtë pranveror, duke bërë që të rikthehen shëtitjet në natyrë. Përveç plazhit, ku vizitorët nuk kanë munguar as gjatë ditëve të tjera të javës, të shumtë kanë qenë ata që kanë zgjedhur shëtitorin Taulantia gjatë këtyre pasditëve. Grupet e të rinjve kanë vizituar jo vetëm duke shëtitur, por edhe të ulur në barët që gjenden përgjatë vijës bregdetare. Të pafriksuar nga gjobat për mos mbajtjen e barrierës mbrojtëse dhe mos respektimin e distancimit fizik, ata kanë treguar se ilaçi i preferuar për qytetarët dursak është dielli dhe deti edhe në këtë kohë ku COVID-19 ka kushtëzuar mënyrën e të jetuarit të gjithsecilit prej nesh.